Pas Florës, ne do të shohim se si do të jetë moti sot dhe në ditët në vijim. Do të kemi tashmë nga IGE-un, do të kemi një lidhje Skype të drejtë për drejtë me Anira Gjonin. Përshëndetje, zonja Gjoni. Përshëndetje. Atëherë, tashmë është njoftuar se dita e sot me do të jetë intensive. Cilat janë trejat e fundit që vijnë nga IGE-un? Të reja të fundit janë se reshjet në Shkodër, Kukës dhe në qarkun e Lezhës do të vazhdojnë të jenë mesatare për ditën e sotme dhe lokalisht intensive, gjithashtu edhe qarqet e jugut të Gjirokastrës dhe Vlorës që ndrojnë në vlera presim pra që reshjet jenë mesatare dhe lokalisht intensive, dërsa pjesa tjetër e qarqeve presim reshjet të dobta dhe lokalisht mesatare. Çka do të thotë se krahasuar me 3-4 ditët e para, ku kemi pasur reshje shumë intensive, këto janë në sasi më të reduktuar, këto reshje, dhe presim që të kemi ulljen e nivelit të lumenjve të Drinit, të Bunës, të Liçenit të Shkodrës, çka do të thotë se ikën rreziku i përmbytjeve, pra uji fillon edhe largohet. Jemi duke monitoruar situatën në lumenjtë e tjerë të vendit, pasi problematik mund të shfaqë lumi Vjosa, deri tani është nën kuotat maksimale, pra niveli i lumit, dhe me reshjet që presim të bijem, nuk besoj se do të shfaqë problematika të shtuara për përmbytje. Ndërkohë në ditët në vijim nga nesër, pra do të kemi një lehtësim të situatës nga reshjet? Po, presim që të kemi lehtësim të situatës duke filluar nga dita e nesërme në të gjitha qarqet. Reshjet do të vazhdojnë të jenë të dobta përgjatë fundjavës, pra nesër dhe pas nesër, por jo problematike dhe jo problematika të shtuara nga përmbytja. Ndërkohë, zonja Gjoni, ka nisur tashmë dhe reshjet e dëborës, jemi zyrtarisht edhe në dimër, kemi pasur reshje në qarkun e dimërës, por edhe në juglindje. Do të kemi vijim të reshjeve të dëborës në këtë zonë? Po, nuk e di nëse u dëgjua pyetja, edhe njerë do të lidhemi me zonjën Gjoni nga IGE-un, përsa i përket edhe situatës meteorologjike në vëndin tonë, ku lajmi mirë është se do të kemi një ullje të intensitetit të reshjeve, ka nisur që nga sot në fakt, por edhe në ditët në vim. Po, përsa i përket reshjeve të borës, nuk e di Gjoni, nëse dëgjove pyetjen, tashmë kemi rinisjen e reshjeve të borës, do të vijojnë edhe në ditët në vim? Po, do të vazhdojnë edhe përgjatë ditës së nesërme dhe pas nesër, deri në datën 22, ku presim edhe ndërprerjen e reshjeve, si të shiut ashtu dhe të dëborës. Pra maksimumi, parashikohet data 22 që do të pushojnë dhe reshjet e dëborës si në veri ashtu dhe një uglindje? Po. Më pas datës 22, moti do të qetësohet, do të fillojnë ato cilat ne i quajmë temperatura në thonjza pranverore? Okej, kemi i problem përsa i përket dhe internetit, por do të rilidhemi besoj sërish për të... Po, atër Gjoni më dëgjon. Pra, pas datës 22, pyetja është, do të rikthehemi tek ato në thonjza që ne i quajmë temperatura pranverore? Presim që temperatura të jenë më të ulta, se sa java që po lëmë pas, dhe në zonat malore, ato ditën e marë do të zbresin deri në -2, -3 gradë. Kuptoj. Mirë, faleminderit Anira Gjoni nga IGE-un për të gjitha këto informacione dhe për kohën. Mirë, pas këtyre informacioneve që morëm për motin, ne do të shkojmë ndërprerje shkurtër publicitare që ndroni me ne, kthehemi më njëherë pas pak.